është një prej dilemave me cilat Ramush Aradinaj edhe qeveria nesër shkojnë në kuvenda, a ka informacionit që mund të kaloja, jam votat. Fakt, votat e njësë sërbe janë përstashkuse për kalimin e kësaj marveshe, sepse koalicioni qeverisës bashkë palistën sërbe, bashkë me LDK-n, qofse të gjithë e përkajnë marveshe në logaritët që janë dykun 77 votat, pa mjaftushme për të kaluar marvesha. Me gjosë, lista serbe nesër do të votoj demarkacioni pasi që raportua sa ta sot ishin për një vizit në Beograd të presidenti Vučić dhe mirë po me gjos që do të marrin si kundër shpërblim edhe themelimin asociacionit komunave me shumit serbe për të cilën ata kanë kërkuar. Nesër pra pres që marveshët të kalojnë kuvendin e Kosovës, po me gjitha do të kjo kalimin e kësaj marveshe do të përcjell një debati gjatë dhe jashpër, sidomos i partive opozitare, lëvizjes vetëvendose dhe lidhjes demokratike të Kosovës, kjo e fundit pretendon se do më thonë është e njëjta marveshe për të cilën e kundërshtoi jashpër pikërisht kryeministri Haradinaj, lëvizja vetëvendose po ashtu si në vazhdimësi e ka qëndrimin kundër kësaj marveshe, ndoshta këtë herë nuk do të gjuj gaz lotësjellës, mirë po do të ketë fjalime të ashpra akuzan drejtim koalicionit qeverisës se po fal një tokë malit zi për me rujt postin e kryeministrit deklaratat cilat i bën gjatë ditës edhe sot në përkonferenca për media.